Vetëm të ma bosh të punë. Atëherë, ky është fenomeni që ndodh në organet tona drejtësisë dhe jo vetëm të ky rast, të kjo prokurori, po është bërë një fenomen dhe dihet që shkaktoi që të vinte, si thua, i gjithë faktori ndërkombëtar ta vinte politikën përballë faktit që o duhej bërë reforma në drejtësi o s'ka. Tjetër bëhet gjë pastaj se si e kishte tek, diskutim tjetër. Pra, i gjithë problemi është këtu. Duhet shkuar nga rasti konkret tek mënyra se si administrohet gjithë. Pse nuk funksionon sistemi i kontrollit? Po. Atëherë, vetë natyra hetimit çështjeve penale për pastrimin e parave është ndër hetimet më të ndërlikuara. Hetimi financiar në përgjithësi është ndër më të ndërlikuar.